Allah shpëllet hoq, pyetja radhës. Selam aleikum hoq. A lejohet të drejtohet dikujt munafik pa argument? Dhe a është e lejuar të i kthehet personi tjetër nëse nuk ka argument? Allahu të shpërblet. Aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Normal që nuk lejohet. Nuk lejohet me thonë kërkujna me terme të këqija. E kursikata në ato është edhe ma keq. Nëse s'është e munafik, në është edhe ma gjuna. Nëse është munafik, afet du të me pas parasysh se është një fakun e madh, munafik ose është munafik në fakun e vogël. Dhe si pas asaj që e ka, ja ka thonë emnin, nëse është e sakt. Nëse s'është e sakt, edhe nëse është e sakt, apet du të me pas kujdes. Se para se me thonë, është mirë njëre me këshilu, është mirë me këshilu mos më pëndohet, është mirë, nëse s'ka asnjë zgjidhje atër me thonë asë ti i tiu. Ama nëse si ka ato, është gjëna. Normal se nuk lejohet me thonë munafik dikujna për të cilin nuk ka argumente të dukshme, të qarta, se e ka qatë cilësi vëllohu alem.